Qytetarët dhe sipërmarrësit shqiptar do të paguajnë 16 miliard lek me kursin e sotëm të këmbimit rreth 155 milion euro më shumë taksa për pronat e tyre. Sipas relacionit të projektligjit për taksën mbi pasurinë e paluajtshme, taksa mbi pronën në vitin 2026 do të jetë sa 0.7 deri në 1% të prodhimit të brendshëm bruto, nga 0.32% që ishte gjatë 2022-shit. Përkthyer në vlerë nga 5.3 miliard lek vitin e shkuar, 61 bashkitë në vend pritet të arkëtojnë 18 deri në 25 miliard lek kur ligji të hyjë në fuqi në 2026-ën. Duke krahasuar me standardin që ne jemi, standardin ekonomik që Shqipëria ka, janë të lartë, realisht janë të lartë. Dhe kjo është lëdhëm për hapësirë, për diskutim, pra prandaj them unë që unë duhet një konsultim i gjerë për të kuptu njërësit realisht se sa duhet të paguin dhe sa janë gjendje të paguin. Duhet bëhet një mini studim për para, një plan fizibiliteti për të kuptuar se në fakt shqiptarët sa janë në gjendje të paguin në këtë rast. Aktualisht Shqipëria është vendi me normën më të ulët të mbledhjes së të ardhurave nga taksa mbi pasuritë e paluajtshme me vetëm 0.32% të prodhimit të brendshëm bruto. Në rajon, ky tregues është në nivelin 0.8%, në vendet europiane 1.1% dhe në shtetet e zhvilluara si ato të bashkuara të Amerikës 2-2.4%. Ky është shqetësimi më i madh. Ne duhet të analizonim pse nuk me ligjin aktual që kemi, pse nuk kishim rezultatet e pritshme. Po nesër që do të ndryshojmë ligjin, pra ndryshimi do filloj në vitin 2026 për taksën e banesave dhe në 2028 për tokat bujqësore. Po nesër që qytetarët pritet të paguajnë më shumë, kush më garanton mua që e ardhura në bashki do jetë më e madhe? Për herë të fundit, metodologjia për llogaritjes së taksës mbi pasuritë e paluajtshme u ndryshuar në vitin 2018. Qeveria arriti pritshmëritë për arkëtime, ndërsa pushteti vendor parashikoi se do të mblidhte deri në 100 milion euro në vit, por kjo nuk ndodhi.